Mbrojtja civile i ka pasur në shudzim 5.000 hapsira për zyra dhe depo në 7 lokacionet të ndryshme. Katë lokacione janë identifikuar në komunën Leposavicit, një në komunën Veri të Mitrovicës, një në komunën e Zveçanit dhe një tjetër në komunën e Zobim Potokut. Marveshja për shuarjen e tashtë të quajtërës mbrojtja civile e arritur më 26 mars të vitit 2015 në pikën e 14 saj ka para par dorzimin e këtyre lokacioneve dhe zyrave që kanë qenë shudzim të kësaj strukture. Më 5 zgusht është realizuar vizita e parë në teren, në të cilën kanë marë pjesë një delegacioni qeverisë të Kosovës i përbër nga Besnik Osmani, sekretari për gjithë i Ministrisë Administratës dhe Pushtetit Lokal, Dren Zeka, këshiltar kryesor politik i Ministrës Edita Tahiri, na imregja zëvëndës drejtori Policisë të Kosovës, Fitim Sadiku, sekretari për gjithë i Ministrisë Administratës Publike dhe Hajdar Pacharata, drejtori Departamentit të Standarteve dhe Politikave të Inginjeringut, dhe të menagjimit të ndërtesave qeveritare. Edita Tahiri, Ministre për Dialog, ka thënë për Tribuna Channel se Ministria Administratës Publike e ka për dhe tyrë të renovoj këto ndërtesa dhe në to do të vendosën Ministri dhe Agencionat që kanë veprimtari lokale. Edhe Dren Zeka, kshiltar kryesori i Ministres Tahiri, ka thënë se Ministria Administratës Publike, si pas marveshjes, është duke bërë vlerësimin se cilat nga lokacionet mund të vazhdojnë të përdorën me qëllim të hapjes e institucioneve relevantët e Kosovës, ku dhe të të punoj stafi integruar. Por Mahir Jak Gjilar, Ministrë i Administratës Publike, ka thënë se nuk ka marrë dhe rritani një plan për këtë qështje, duke o arsituar se kjo është punë e grupeve teknike të cilat edhe mund të jenë duke punuar për këtë gjë. Tash për tash nuk ende nuk e kemi marrë, por besojmë që kjo qështje do të regullot kur ka nevoj. Ministrë i Administratës Publike është gatshëm të ndimoj edhe me jonë në të komuna edhe me të gjithë komuna. Por dje që në përkomuna të institucionet të, të cilat kanë objekte, ata vetë menagjojnë. Por, do shto është, është pak ma specifik rasti, na e mi të, të japim për krakjen edhe logistike edhe teknike. I gjithë procesi i rekrutimit është para parqë të përfundoj dhe rimë një shtatorë kur do të rekrutohen gjithsej 480 pjestar të këti formacioni, dërsa dhe më tani janë rekrutuar 105 persona. Verifikimi i tyre është duke u bër nga një ekipi për bër nga përfaqësues vendor, një nga mbrojtja civile dhe një përfaqësues nga bashkimi e në Kosovë.